Ministria e Arsimit publikon formularin A3 për fazën e dytë të pranimeve në shkollat e larta. Janë rreth 4100 kuota të mbetura bosh, pjesa më e madhe e cilave u përket universiteteve në rrethe. Të gjithat ata kandidatë që nuk kanë mundur të fitojnë në fazën e parë të pranimeve kanë shansin të aplikojnë për të fituar degën duke plotësuar formularin A3. Ministria e Arsimit dhe Shkencës përcakton në udhëzimin e saj se aplikimet për vendet bosh do të nisin më datën 31 tetor duke plotësuar formularin. Afati i fundit që maturantët kanë për të plotësuar këtë formular është data 2 nëntor. Ashtu si dhe në fazën e parë, aplikimet do të bëhen online, ndërkohë që për brit 303 programeve të studimit janë të përcaktuara se cilat janë kuotat e mbetura bosh. Agjencia Kombëtare e Provimeve do të shpallë listën e fituesve të raundit të dytë më 7 nëntor. Maturantët që kanë rezultuar fitues në provimet e maturës shtetërore në sesionin e parë, por që nuk kanë plotësuar formularin A2 mund të bëhen pjesë e garës. Një mundësi u jepet edhe maturantëve që rezultojnë fitues të maturës së sezonit të vjeshtës, si dhe atyre që kanë mbaruar arsimin e mesëm jashtë vendit. Formularin A3 nuk mund ta plotësojnë ata kandidatë që janë shpallur fitues në preferencën e parë të shprehur në formularin A2 dhe që janë regjistruar në atë program studimi në fazën e parë. Kandidatët e shpallur fitues në programet e studimit me kohë të plot nuk mund të regjistrohen për të ndjekur njëkohësisht studimet në sistemin me kohë të pjesshme.